Zbulohet varri I Babagjyshit. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Në mbetjet e një kishe të lashtë në Turqi, është zbuluar varri I Shën Nikolës, nga I cili frymëzohet personazhi I famshëm I krishtlindjeve, Santa Claus. Figura e shenjtë, që jetoi mes viteve 270 dhe 343 të erës sonë, njihet për fisnikërinë dhe ndihmën që u jepte të varfërve. Mendohet se mbi themelet e një bazilike të lashtë, u ngrit kisha që do të mbronte varrin e shenjtorit. Në ndyshemen prej guri dhe një mozaiku shumë ngjyrësh, arkeologët zbuluan vendin ku pretendojnë se prehet Shën Nikola. Zbulimi mbështetet në faktin se shenjtori jetoi dhe vdiq në Turqi. Ekipi kërkues njoftoi mediat vendase se po punohej me kujdes për të hequr dyshemen e kishës bizantine pa e dëmtuar atë. Shën Nikola, I cili është I famshëm për bamirësitë e tij, lindi në fshatin Patara nga prindër të pasur që vdiqën nga një epidemi dhe I lan djalit të tyre një pasuri të madhe. Si një I krishterë I devotshëm, ai udhëroi të gjitha pasuritë të varfërve. Megjithatë, këto histori nuk janë paraqitur në dokumente, por janë trashëguar si rëfime në popuj të ndryshëm, ndër shekuj. Mendohet se ai u burgos nga perandori romak Diokleciani, në një kohë kur të krishterët përsekutoheshin. Shën Nikola u popularizua në Evropën e shekullit të 6-të si babai I krishtlindjeve, I cili u jep të fshehurazi dhurata fëmijëve të vegjël. Të dhënat tregojnë se peshkopi u varros në kishën e ndërtuar në emër të tij. Megjithatë, vendodhja e saktë e varrit ka qenë gjithmonë një mister, deri më sot.